Përfaqësuesi i Partisë Demokratike të Rithemelimit Ivi Kaso ka denoncuar përmes një deklarate për shtyp kandidatin e pavarur për Bashkim Devollt Çlirim Hoxhën, që sipas tyre është regjistruar me firma të falsifikuara, duke akuzuar edhe kryetarin aktual të Bashkisë Devollt Eduard Duro për mbështetja. Çlirim Hoxha, një kandidat që pretendon se o të garoj si i pavarur për Bashkin, po Devollin të din se është paterice Eduard Duros, kryebashkiakut socialist, tha në një deklarat për media sekretari për çështje ligjore në Partinë Demokratike të Rithemelimit. Themelimit Ivi Kaso. Për të dalë si kandidat i pavarur, Kaso thot se Çlirim Hoxha ka grumbulluar firma të cilat janë familjar të Eduard Duros, kryebashkiakut socialist, si dhe punonjës të Bashkisë Devoll. Nëse në Tiranë dhe bashkitë tjera përdorin pengje, në Devoll rilindja përdor paterica elektorale. I tillë është rasti Çlirim Hoxhës, një kandidat që pretendon se do garoj si i pavarur për Bashkinë, por Devollinjt e din se është pateric e Eduard Duros, kryebashkiakut socialist. Në plan emocional, Duro nuk ka faj, sepse e ka zënë tartakut i humbjes dhe turpërimit në një bashki që e ka marrë duke garuar kundër vetes, pra afër fe dhe në tavolin. Tani që opozita është në garë dhe e sigurt në fitore, kryetari socialist merr me qira kandidat të pavarur dhe i fut në garë. E drejta e gjithkujt për të garuar si partiak apo i pavarur është e patjetërsueshme, por jo me manipulime zgjedhore, jo me mashtrime. Duro përdor mjete jashtëligjore duke nënshkruar me firma zgjedhësish pa autorizimin e tyre, duke i falsifikuar ato dhe duke përdorur familjarët e vet si firmtar të një kandidati rival. Pas verifikimeve në teren, një pjesë e madhe qytetarëve mohuan të kenë firmosur në këtë listë mbështetje për Zotin Çlirim Hoxha dhe disa prej tyre deklaruan përpara noterit publik këtë shkelje duke nënshkruar se firma e tyre është e falsifikuar. Për këtë, kandidati koalicionit opozitar Bashk Fitojmë ka bërë kallëzim në prokurorinë e Korçës për veprat penale, falsifikim dokumentacioni dhe firme, përdorim i paautorizuar i dokumentave të identifikimit duke përdorur institucionin e bashkisë, ndërhyrje e paligjshme në procesin zgjedhor me qëllim manipulimin e vullnetit të zgjedhësve. Partia Demokratike dhe koalicioni Bashk Fitojmë i bën thirrje prokurorisë së Korçës ta trajtojë me precedencë këtë veprim të paligjshëm, i cili shtrëmbron vullnetin e zgjedhësve dhe të qytetarëve të Devollit. Veç të tjera, Ivi Kaso thot se prokuroria ka filluar ndjekjen penale, ndërkohë që Partia Demokratike e Rithemelimit ka vënë në lëvizje dhe mekanizmin e Komisioneri Qendror të Zgjedhjeve, të cilit i është dërguar një ankimim zyrtar nga KZZ numër 72 në Devoll.